Sepse unë e kam thënë që prime-in e parë. Okej, ja, unë pas kam mbaru sfida dhe unë pas kam zgjedh të rri aty. Po edhe kur të iki unë nga këtu, kam thënë, këtu historia do vazhdoj. Këtu prapë do të përfitet puna krevatit, sepse s'kan situatë tjetër, më të madhe, nuk kanë situatë tjetër. Dhe kështu ndodhi 3 ditë, o Juela. E martë, e mërkur, e enjte, e premte, që kam bërë katër, se unë që të martën e kam ndru krevatin. 4 ditë, 4 ditë, me të tërheq Ina nga hundët, me të bë ti çfarë thot Ina, dhe me e rikthy situatën e krevatit, është e turpshme. Hapu tok, realisht. Është e turpshme. Edhe unë sot, vetëm se po e mendoj mirë, po unë sot është me marrë rrobat me kthy. Një, mi thënë mirë që ku kam qenë në situatë keqe, ti më ke ndejt mua afër dhe ti je në situatë keqe dhe unë po e bëj për ty. Një. E dyta, mi thënë atyre që ju jeni kaq të poshtër sa që unë ju a dash mundësi ju mos ta diskutoni më dhe ju prapë vazhdoni ta diskutoni. Dhe e treta, unë mbaj qëndrimin tim. Sepse unë lojën e fort e kam kundra Mirit, po unë sot në këtë pikë nuk bëj dot lojë me Mirin. Pa tjetër. Kur janë këto lloj niveli vërdall. Jo. Loja do filloj kur këto të pastrohen dhe këtu të ngeli një shtresë e caktuar.